Gjedret, një dhënë urimin në njëjtë e kom dëshire, në njëjtë e kom si e unë, dhe si genta. Unë e du shkimin shumë, edhe më pengën që s'moj me shkru, kur bjen borë, s'moj më gëzu, se e di që ka familje që nështë ta nuk i kanë kushtet themelore jetesës, edhe që kjo kështë qenë urimi, dëshira e më në për... Kështë e matë mira, përshëta. Po, se o prej ka pak. Dëshira tjetër që kom qenë mu vlëcu ma si jetave që u bo shumë dinamike, edhe të nga në Prishtinë, me gjithë kohë si vjetë me shkumë po shumë me prindë, se shumë pak kohë po kalejnë në ta. Shërë e djale, që po përët nusën. Shërë e djale, që po përët nusën.